Forca e sigurisë të Kosovës do të ketë mbështetjën e gjithë aleatve në procesin e tranzicionit dhe rrugën drejt Natos. Kështu u tha në konferencen vjetore, FSK dhe partnerë 2022 në cilën u diskutua për rrugtimin e forcës e sigurisë të Kosovës. Ministri Mbrojtjes Armen Mehaj falendroj veçanërisht shëbëat dhe partnerët dërkomtar për kontributin e vazhdueshëm në forcimin e FSK-së. Si që dini, Kosova është një vend i vogël, por me zemër dhe me vlera të larta. Me këtë rast, falenderoj shtetet bashkuarat e Amerikës dhe alatet. Falimderit për forcimin e FSK-s. Ne po e rrisim profesionalizmin, kapacitetet tona, jemi shumë të vekuar që kemi miq e partner, duke që muar bashkunimin me ta. Zëvendës komandanti FSK-s në Versikashi tha se përmes konferences do të informohen alatet për të arriturat dhe planet e kësa i forcet. Kontributi a fa gjatë dikuar në rezultatet e pritshme që i kemi arritur në zhvillimin e fsk për të cilat ju falenderoj të gjithjuve. Shefi shtabit të këforit General Brigade, Gjon Bozhiqevic, tha se këj mision ka pasur bashkëpunim me FSK në shumë fusha, derisa ka paralajmruar bashkëpunime edhe në të ardhmen. Ju falenderoj për punën që këni për me vite sidomos në fushën e deminimit, randit publik e sidomos të katastrofave naturale. Këfori ka bërë ushtrime në aviacion e ka ndimuar edhe personelë mjekësorë. Falenderu e zndaj fësëkës u shpre edhe drejtori i naltit i General Brigade, Joakim Hopë. Qëllimi ynë është që ta forcojmë FSK në bazë të parimeve fundamentale dhe ne po punojmë në baza ditore për t'i arritur këto qëllime. Ky progres i dedikohet punës së kolegëve në FSK. Bështetje për FSK në rrugën drejt integrimeve euroatlantike shprehën edhe ambasadori britanik ai turk, të cilët thanë se do ta mbështesin këtë forcë në të gjitha fushat